Ja çfarë deklaronte djali Tashës së TikTokut dikur për ish gruan e tij, mësuese Eglën nga Kuçova. Armando Kumaraku, ish buri mësuese Eglës, e cila preku gjithë opinionin publik me dramën e saj familjare që e tregoi në një emision televiziv. Armando Kumaraku ka reaguar më pas i tronditur dhe ishte nga e gjithë ajo që kishte dëgjuar të thuaj për të dhe maman e tij dhe jo vetëm kaq, por edhe ai dha dhe disa detaje të tjera nga historia, të cilat nuk ishin thënë më parë nga mësuese Egla nga Kuçova. Ish buri mësuese Eglës tha pas denoncimit të Eglës dhe për ta vërtetuar fjalën e tij do të sillte fakte. Biseda dhe fotografit bëra mes mësuese Eglës dhe ish bashkëshortit si kërkesa Armando Kumarakut, i cili ka thënë se dëshironte të vërtetonte me fakte se ajo çfarë ka thënë është e vërtet. Ajo mashtron kur thotë se unë nuk e lejoj të takoj fëmijën, rreth një muaj 20 ditë më parë ajo ka qenë me mua dhe me fëmijën të tre bashkë, nuk ka pse të mashtroj. Tani do të shkoj të marrë edhe faktet e prokurorisë dhe gjykatës që tregojnë se ajo po mashtron. Bashkë me urdhrin e prokurorisë do t'i jap edhe vlerësimin e psikologës që ja ndalon asaj kujdestarinë, ka thënë dikur Armando Kumaraku. Pas deklaratës Armando Kumarakut, është përgjigjur edhe Eglantina, e cila është shprehur se nuk dëshiron që kjo gjë t'i bëhet fëmijës së saj, por me që ish bashkëshorti ishte futur luftës, ajo përmban video tronditëse, foto dhe biseda kërcënuese që i janë bërë nga Armando Kumaraku, ka treguar mësuesja dikur. Lexova intervistën e mandit, unë çdo gjë ja kam lënë në dorë apelit. Mund t'ju them se mua më shkatruar jeta nga ai dhe oma e tij, ka deklaruar ajo. Kam video të cilat do t'i publikoj dhe e oma do të përfundoj në burg për terrorin që po i ushtron fëmijës tim, ka deklaruar Egla. E pyetur për bisedat që Armando Kumaraku ka dërguar, Egla ka thënë se ato janë të prera. Pse Armando nuk dërgon bisedat e plota aty ku i kërkon lek për ilaçe? Pse nuk dërgon bisedat ku ka nisur video poshtëruese ndaj meje dhe përfshin fëmijën tim, nëse ai thot se ka fakte, ta di që un kam video, incizime dhe foto, por jam nën. Nuk mund t'ja bëj këtë fëmijës tim. Dit ju them vetëm një rast, është e tmerrshme për një nën të dëgjoj fëmijën e saj ti thot ti je shtrik, se më ka thënë nën Tasha, mamaja Armandos, ka pohuar Egla. Ndërkohë duhet kujtojmë se pak ditë më parë është arrestuar Natasha dhe Armando Kumaraku në Nebi për arsye se kanë shfrytëzuar djalin dhe nipin e tyre për arsye përfitimi në rrjetin social TikTok.